Rrugës për në Dragash ka shumë fshatra të cilat njihen për pamjen e mrekullueshme që kanë, për shkak të lartësisë dhe maleve për rreth. Por një prej tyre e ka edhe një karakteristikë tjetër. Fshati që e vizituam sot ka një emër të veçantë, ndoshta dhe më të veçantin në Kosovë. Quhet Rrenc, por si ka mbetur ky emër, këtij fshati të të bukur, me rreth 120 shtëpi. A ka ky emër ndonjë lidhje me banorët e fshatit? Historinë rreth emrit na e tregon Agim Skeraj, banor i këtij fshati. Sipas gvedhonave të me hezhme të banorve këtu të këtij fshati. Fshati Rrenc e ka prej njërë dhe unë prej Shqipërisë. Atje edhe është mali Rrencit, afër mali Tomor, atje të në hymjet e Tiranës. Na, në pas fshatit, kemi të shtash me andrua se fshati Rrenc është Rrenc mali. Nisa të se e ka, se është Rrenc mali, Rrenc e ka, Rrenc e ka pas. Po, në pas gojthonave të ka hezhme, edhe në pas disa shenimeve, edhe në bazë të atyne të pareve të onë, fshati Rrenc e ka prijardhën prej Shqipërisë. Para vitit 1912, ky fshat regjimi më atë kohën, ka desh dhe t'ja ndroj e emrin. Ka desh t'ja ndroj e emrin, ja ka vun që tu ka qenë fshati i parë, i Rrencit, i qëndru me Mergjon Skeraj, atyru konë këshill i fshatit, tu. I ka gjithë dhe temelët e fshatit kërë maru që kjo shkolla. Fshati i parë ka qenë qëtunës, edhe në Gojdhona ati shkruan se e ka pas emrin fshat Pustolla Mishte, fshat shkretinohur, ati ishin Pustolla Mishte, vendi shkret. Agimi na tregon dhe një histori se si në të kaluarën njerëzit kanë dyshuar në banorët e Rrencit për shkak të emrit të fshatit. Kjo i ka shtyrë madje edhe të mendojnë për ndryshimin e emrit të vendbanimit. Një gojdhonë të tregoj kështu shumë shkurt. Na i kemi pas dy matë mëshuar edhe të fshatit këtu, po, që kanë brun edhe malë për fshatin këtu. Adish, njën e ka pas emrin Karafil edhe njën e ka pas Shahin. Tani ata kur kanë shkuën prit zhen me marë, që kanë marë para, adish, kanë pas besim, ju kanë më dhonë shërpim, po, me kryo, po unë pa tani ja kequt holat mbas kuve, së me thonë veresije, tash që si thejnë. Ata ka kanë shkuën prizën edhe kanë marrë diçka misër, ashka kanë marrë në atë kohën. E kanë pru me kuaj. Edhe ata, kur ja kanë dhonë emrin ati, njoni ja ka dhonë Karafil, Karanfil, Karanfil të me thonë Lugë, Karafil, edhe njoni Shahin. Edhe tani, kur i ka thonë tregoja i plaki, i kanë njoft, po kuj djali tina, si kanë njoft e trektari. Kur kanë arë ta këtu, mas një kohë i kanë thonë dilën shemull të i bina të hola, ta ishë. Që shukon atëherë pazarën për zërën. Kur ka shkuaj, baba i veti ka thonë, o, babë, kënë një dy, ju dhash misër, po, që që kishin emë në atë bëhe? Njoni Karanfil, njoni Shahin. Po, pika ishin të Rrencit. Au, hu, po, ata, hashiqaret pas kanë rrenjë të ujtë. Ti, Karanfil, Lull, Shahin, kafshët, kavit. Edhe Rrenc, fshati, edhe qysh, ata pas kanë rrenjë hashiqare. Kështu që, po, mas naj, kur kanë shkuaj këta, adish, mas një, mas, atë, kur e kanë pasat, kohën, edhe jo më befasu edhe ata vetë që për një me është shtu atish. Edhe shumica na kemi pas shumë vështërsi me këtë emrin, se ku i thush dikuj, shumë herë kur na pyesin, e nga i e, o pojës, po qëtit vend, Rrenc. U, Rrenc, po ku, po pëshaj gare, tja, qka o? E kjo, në ka, pak, në ka, vra, kemi tesh me ndruhe Rrenc, mja, po, Rrenc mali. Po atasht pasi, në dokumenta on që ashtu në arhif edhe, ka me qështu. E ajo që e bën të veçantë përveç emrit janë edhe lidhshmëria që banorët vazhdojnë ta kenë mes vete. Fshati ka 4 lagje, 4 fise. Skeraj, Gerdellaj, Loshaj edhe Kajbe. 4 fise janë këtu. Po derm tash, derm çet kohën, fshati i ka bërë të gjitha, na thuaj se kemi qenë një fis. Se kemi qenë fshati i vogël, Darsmat,
Këto vdekjet e këto i bëjmë halas bashku. Çka kemi, i bëjmë halas bashku. Darzmat i kemi bëjmë kretë fiset bashk. Çka ka pas bashk.